بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فلندرم الله جل شانه أتيب محمد السلام تدرب محمد صلى الله عليه وسلم فميل استي شغبتي نجثة تيرة صلاة أباسوين روبنتي دير ديت نجكيمة بسم الله عز وجل تيم ذنب ريات تيرة صلاة e pasur në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të mëndonim se Allah azza wa jall që ta shohim hakun hak dhe batilin batil, dhe të mos na i përzihej hakun me batil. Kjo është pjesa e dytë e dersit, do të thonë të muslimanëve të devotshëm apo halli muslimanëve të devotshëm i librit të Kiameti i Madh. Ky ders është thjesht dersi 13 i këtij libri, e që kemë fillu në dersin e kalum me spjegimin e këtyre grupeve të cilët Allahu Azza wa Jall do i nderon ditën e gjykimit. Elusme Allah me qenë prej tyre, ku nuk do të jenë prej atyre njerëzve të cilët do të tronditen, as nuk do të peklohen, as nuk do të fiksohen. Kemë cekë në dersin e kalum vetëm një prej grupeve të këtyre njerëzve të maj, të mdhaj dhe të ndershëm, e ajo është imami i drejt, prisi i drejt. Dërsa sot me lejnë Allahu Azza wa Jall do vazhdojmë edhe me tri grupe tjera, se cilët janë këta njerëz që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lajmërua se do të jenë në hijen e arshit të Allahut azza wa jall, atë ditë ku nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes së arshit të Allahut, ku gjithë njerëzit do të jenë në diell, do të jenë duke u përsekutuar dhe do të jenë duke vuajt. Grupi i dytë i këtyre njerëzve është shabu nasha fi ibadati llahi taala, i riu i cili e ka qurë rinin e tij në dhe vëqëmëri dhe në ibadet ndaj Allah që fanat. Është dhe më thonë më rëndësi shumë të madhe që ne të adim këtë qështje. Edhe du të falendrojmë Allahun Azza wa Jall që neve në i ka mësu si të ri, si rini me qenë në rrugën e Allahut Azza wa Jall, nga se ka shumë dhe më thonë jetë madhe i riu me qenë në dhe vëqëmëri ndaj Allahut edhe me qenë rrugën e Zotë i Gjella wa Ala. Për shkak se kur të nalësh me meditu këtë hadith të pejgamberit alayhis salatu wassalam, nalesh edhe mediton shumë çështje i kap i riu që nuk mundet me i kap dikush tjetër. Kur ne shemull, kur një i ri i moshës tonë ose i moshës tjuv është dhe më thonë duke që kohën këtë, një i ri i ilëzum e qënë kohën në ibadet ndaj Allah subhanahu wa ta'ala. Kur një i ri kohë e ti kalon dështa duke lujtë PlayStation të në ditën, një tjetër i ri e kalon kohën duke lezu dhe duke meditu librin e Allahut azza wa jall. Kë një iri tjetër e qënë kohën në Facebook tër ditën, një iri tjetër ngon një ligjerat, një hoxhës edhe e mediton atë ligjerat edhe i shtohet imani. Kë një tjetër tër natën shkon duke bë harame ndaj Allahut Azza wa Jall dhe duke u dëfryje në harame, një iri tjetër është duke bë ibadet Allahut Azza wa Jall namaznate, ose duke lezu librin e ti, ose duke medituë librin e ti. Kë një tjetër është duke bë zina, për i rive, se nga se i rive është një rive që ka efsh shumë të madhë, është njëri që mundet mi përbalu shumë gjëra, një rive tjetër e nal epshin edhe i friksohet Allahut subhanahu wa ta'ala. Më thonë, jo rasisht, ky grup është në njën e Allahut, në njën e arshit e Allahut a zogjel, atë ditë ku nuk ka hije, përveç hije së arshit e Allahut a zogjel. I rive i cili jetën e ti e ka kalu në ibadet, rinin e ti e ka kalua duke i boj badet Allah të zogjel. Allah është ka thotë për ashabu l-kehfin, për banor të shpejlës, e nehum fitjetun, amenu bi rabbihim, huzid nahum huda. Thotë ata janë një grup i vogël i të rinjeve, amenu bi rabbihim, e kam besu Allah në zogjel, e kam besu zotin e tyne. Thotë Allah pastaj, huzid nahum huda, edhe jav këna shtu atyre ullzimin. Dhe më thonë, njëri kur tje njëri, edhe kalon jetën e ti në i badet, lërgë harame, lërgë gjunave të mdojën, nga si prej gjunave nuk mundet me urujt asku që qëfë të i plako i riu. Mirë po lëruhet prej gjunave të mdojëa dhe bon të ube prej gjunave të vogla, kjo është e i riu i cili Allah azza wa jall me emnin e ti edhe bi idhni la ka me qenë në njën e arshit e ti ditën e gjykimit, inderum. Këta njerës të fitjetun ka qenë të ri në kona ati mbrejtis zulmëqartë të cilët e kanë besu Allah azza wa jall. Ju në largu me dinin e Allahot në shpel me i boj vadet ati, e kanë lonë të mirën e dynjas, e kanë lonë familin, e kanë lonë gjitha tjirat, vetëm e vetëm që mësë mi i boj shirkë Allahot, edhe me besu Zotin Gjellë o Ala, mirë po Allah i ka përmen në Kur'an, derin ditën e gjykimit. Shembulli tyre gjindën surën Kehf,
thonë deri në ditën e gjykimit. Andaj rinia ka shumë domethënie të mëdha vëllezër të ndershëm që ne ta kalojmë rinin në ibadet. Andaj wallahi duhet ta falenderojmë Allahun xhalla uala për këtë udhëzim. Mira Allahun sejdë dhe deri në ditën e gjykimit me nejt vetëm sejdë me falendëruar Allahun për udhëzimin që neve na i ka bënë rinin ton. Nuk mundesh me i dal hakut Allahut subhanahu wa taala. Shumë njerë sot është jashtë rrugës Allahut azza wa jalla. Shumë i riu sot është jashtë rrugës në të momentin kur ne jemi duke i medituar ajetet e Kuranit dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë njerë është në devim ndërsa ne jemi në një mezhlis kur rahmeti Allahut me emrin e tij do të zbret, kur me lajket e rrethojnë këtë mezhlis. Për shkak se ne nuk jemi tubu për asgjë tjetër rreth me përkujtuar njëri tjetrin me ajetet e Allahut azza wa jalla dhe me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj duhet ta falenderojmë Allahun azza wa jalla për udhëzimin neve që ne ka dhënë. Qase pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë një hadith, "Igtani me 5 qabla 5", thot shfrizoj 5 zyra para se të vinë 5 zyra tjera. Thot shababek qabla haramik. Shfrizoj rinin tonë para se më u bë plak i shtyr në mosh. Shfrizoj rinin para se më u bë plak i shtyr në mosh. Haram i thonë atij plakit se i ka kaluar 60-ta, domethën. Pse se i riu ka mundësi me i bë ibadet Allahut shumë. Ka mundësi me bo punë të mira shumë, ka mundësi me dhonë sadak shumë, me punu fi se bili la, me inimu davetit, me bo davet në rrugën e Allahot, me agjiru në ditë në zeta, namaz i trijut, i badeti i trijut, nuk është si përse i badeti e ti njëriut i cilin dështë ta nuk din se qka është ka vebron, nuk e din a ka avdes apo nuk ka avdes. I badeti, namazi ti, namazi i natës, travit, agjerimi, kështu më ratë, gjitha i badetet tjera, ligjeratat, ledzimi i ti, meditimi i ti, nuk është sikur se ndoshta i njeriu i cili ka kaluar moshën e shtyrë dhe nuk din ndoshta edhe çka flet. Për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, shfrytëzoj 5 gjëra para 5 tirave që do të vinë. Rinin tonë shfrytëzoj para pleqërisë. Shfrytëzoj rinin para se të bëhesh plak edhe i shtyrë në mosh. Wa firaghika qabla shughlik, edhe shfrytëzoj kohën e lirë para se më unzon. Andaj kohën e lirë si i ri du të me shfrizu në ibadet, du të me shfrizu në veprat mira, du të me shfrizu në pun të khajrit e jo, dhe më thonë në dëfrime, në veprat të cilat Allahu Azza wa Jalla është të hidhruar në to. Wa hajati ke qabla el maut, e shfrizu e jetën para vdekis, nga se Allahu Azza wa Jalla neve një jetë në i ka dhonë, që ne të punojmë, kjo është si kurse bashit të cilin ne e mbjellim, gjofse ne e mbjellim me fruta, atëherë kim me vjel fruta, por në gjofse ne e lajmë në gjuhën e poble, si që thojmë shterp, pa mbjell ajo del thera, edhe thera kime gjithë pastaj. Andaj shfrytëzoje, jetën tonë që ta ka dhënë Allahu Azza wa Jalla, si do mos rinin, në veprat mira, edhe largim daj haramave, njërë që shpresoj me qenë për i këtyre njerëzve që Allah Azza wa Jalla do i nderon ditën e gjykimit, pastaj vazhdon hadithi dhe të wasi hatike, qëble sekamik, edhe shfrytëzoje, shfrytëzoje jetën tonë kur je i shëndosh, më thonë, shfrytëzoje, më thonë, momentet e tua, kur je ti i shëndosh para se me të ardhë smundja, shëndetin tonë shfrytëzoje para smundjes, më thonë, nga se kur smurët njëri ju nuk ka kohë që të mendoj për ibadetet shumëta edhe të mendoj për ligjerata ndryshme ose për lezime ndryshme. Pastaj vazhdon hadithi, wa ghinaka qabla al-faqrik, edhe shfrytëzoje pasunin tonë para se të bëhesh fukara, do të thonë shfrytëzoje kur ti je si pasun, me dhon fi sabilillah, me ndihmu fesa Allahut azza wa xal, nëse nuk mundesh pastaj edhe me një të mirë, inshallah shpërblehesh para se më u bë, do të thonë fukara edhe me shkute Allah azza wa xal fukara. Shfrytëzoje do të thonë pasurinë tonë kur ke mundësi me ndihmu fesa Allahut subhanahu wa taala para se me shkute Allahut subhanahu wa taala, do të thonë fukara dhe ti nuk ke ndihmua të ka shku pasurinja kot, të ka shku domethën në gjëra të ndryshme duke mos ndihmu fenë Allah dhe duke mos dhënë sadak. Ky është grupi i dytë që kanë përmend dietar domethën pas atij që e përmendëm dersin e kaluam, imami i drejt, pastaj ky është i riu i cili e ka kaluar rinin e tij në devotshmëri ndaj Allahut edhe në ibadet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Grupi i tjetër, edhe i tretë me radhë, domethën prej dersit kaluam duke i llogarit, ndërsa i dyti në dersin e sotit është rojulun qalbuhu muallakun bil masajid. Njeriu i cili thot zemra ti është e lidhur për xhami. Besimtari musliman i cili zemra e ti është i lidhur për xhami, thot nuk ka thot që del prej xhamis vetëm se mërzitet edhe shpreson që të shpejtoj koha që të kthehet prapë në xhami, domethënë me i bëj ibadet Allahut subhanahu wa taala. Ky është për i grupeve
që Allahu Azza wa Jalla kanë dëru edhe do të jetë në ditën e gjykimit, halli i tij do të jetë që do të jetë nën arshin e Allahut, nën hijen e arshit të Allahut në ditën e gjykimit, atë ditë ku nuk do të ketë hije. Përveç hijes së arshit të Allahut subhanahu wa taala, është njeriu i cili zemra e tij është e lidhur për xhami. Lidhet zemra e tij me xhamin, nuk mundet me e lënë xhamin edhe me u largue. Të paktën disa vakte në ditë është i lidhur për xhami. Pse? Sepse njeriu nëse largohet prej xhamis, ka me u larguar namazin në kohën e tij. Nga se njeriu në shtëpi nuk mundet t'i nei gati namazit në vaktin e tij sikurse që i rrin në xhami. Domthon kur ti largohesh prej xhamis, dal ka dalë largohesh edhe prej kopes, pastaj të han edhe ujku. Andaj njeriu i cili do të jetë në hijen e arshit të Allahut ditën e gjykimit është ai i cili zemra e tij është e lidhur për xhamin, nga se Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'an, "Innama ya'muru masajid Allahi man amara billahi wal yawmil akhir." Ata të cilët thot i mbikëqyrin xhamiat e Allahut Azza wa Jalla, jon ata të cilët amenu billahi, e kanë besuar Allahun Azza wa Jalla, wal yawmil akhir, wal yawmil akhirati wa aqamu as-salah. E kanë besuar Allahun ditën e gjykimit, wa aqamu as-salah, edhe kanë fal namazin, wa atu az-zaka, edhe kanë dhënë zakatin, wa lam yakhsha ila Allah, edhe nuk i friksohen askujt tjetër posh Allahu subhanahu wa ta'ala, ulaika ay ulaika fa'asa ulaika an yakuna min al-muhtadin. Thot shpresojm Allahu Azza wa Jalla që këta njerëz të jenë prej të udhëzuarve. Dëgjojmë me vëmendje ajetin. Thot ata të cilët kanë drejt me mbikëqyr xhamiat e Allahut janë ata të cilët e besojnë Allahun. Jo ata të cilët se besojnë Allahun Azza wa Jalla, sikurse që kanë qenë mushrik në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam që kanë thonë se çenë apo mbikëqyr mi çabën. Jo, jo, ai i cili e mbikëqyr xhamin, është njëri i cili zemra e tij është e lidhur për xhamin. Elladhina thot amru billahi, ata të cilët men amru billahi, ata të cilët e kanë besuar Allahun Azza wa Jalla. Por jo veç me besu Allahun me goj, o ljom i lakhir edhe ditën e gjykimit, pastaj u akamus sala, jo veç me besu Allahun edhe ditën e gjykimit pa namaz, u akamus sala, edhe kan fol namazin e kan dhon zeqatin, o lem jekhsha illa Allah, edhe nuk i vdikso në askuj tjetër veç Allah të zogjel. Këta janë ata të cilët e kanë drejten me mbikëqyr gjamien, me majtë ranin e gjami, dhe më thonë me pastru gjamien, edhe me i bor regullat e vetën gjami. E jo ashtu siç pretendojnë kohën e sodit që me i cenzuru xhamiat, jo me tregu ders çka don hoxha, ai i cili e fal namaz, e beson Allahun, ditën e gjykimit e fal namazin, e jep zekatin, i friksohet vetëm Allahut, askujt tjetër. Ky ka drejtën edhe me moj ders xhami. Do thon edhe me kërku prej dikujt me moj ders xhami, e jo dikush i cili nuk e fal namazin, as e jep zekatin, andoshta Allahun Azza wa Jalla nuk e beson, ai mëna u përzi neve në për xhamia se kush edhe çka me moj ders, edhe kush me moj ders, edhe kush çka lejohet me dhon ders në xhami e çka s'lejohet. Domthon kështu ka ardhur koha që xhamia tona domthon me i kontrollue gjithkush, jo me i kontrollua i cili ja ka frikën Allahut Azza wa Xhel, domthon organi kompetent i cili mirret me këtë punë, por shumë njerëz të tjerë të cilën ndoshta nuk ja kanë frikën Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi alayhis salatu wassalam në një hadith thotë: "El masjidu baytu kullu taqiyin." Xhamia thotë është shtëpia e çdo të devotshmit. Xhamia është shtëpia e çdo të devotshmit. Wa takaffala Allahu liman kana al-masjidu baytuhu. Thotë edhe Allahu Azza wa Jalla ka marrë përsi për atë i cili xhamia është shtëpia e tij, bir-ruhi war-rahma. Çi kam ia bëj jetën të lumtur edhe të rahmet kam el shumë mbi to. Kam el shumë bereqet edhe rahmet wal-jawazi 'ala as-sirat. Edhe kam ia garantu Allahu që kam e kalu urën e siratit. Kjo është shumë e rëndësi, nga se ura e siratit është më e hollë se sa tehu i thikës ka në hadithe. Është ur lëvizse, nuk është ur me asfalt edhe me stuba apo shtylla të forta që mundet me kalu gjithë kushin ta. Është ur lëvizse që njeri unë bazë të imanit ti edhe mundet me kalu. është shumë e vështirë, dikush mundet duke u mundu ta kaloj bjen në xhehenam. Dërsa Allahu Azza wa Jalla po thot ai i cili në këtë hadith, po thot ai i cili zemra e tij është e lidhur për xhami, edhe është i devotshëm ndaj Allahut Azza wa Jalla, Allahu Azza wa Jalla po thot kam ia bë jetën të lumtur. Kam elshu rahmet mbi ta. Kam ia mundsu që ta kaloj urën e siratit pa probleme. Ila ridwanillahi ila al-jannah. Me shku në knasinë e Allahut Azza wa Jalla edhe në xhenet. Për çka? Zemra e ti është e lidhur për xhami. Zemra besimtarit është e lidhur për xhami. Andaj keni kujdes vëllazër namazin me xhamat. Mos e anashkaloni.
mos e ana shkalonin namazin me xhamat, nga se vlera e tij është 27 shkall, në një tjetër transmetim 25 shkall më i madh se sa ai i cili e fal në shtëpi. Mirë, po këtë hadith kur ta lexosh, mëna e harron këtë gradën e 27-ve, duke e ditë që ai i cili e ka xhamin të lidhur për zemrën e tij, Allahu azza wa jalla ka marrë përsi për këtë njeri, edhe u kry muhabeti. Kur Allahu e merr përsi për dikënd, mos u frikso për punën e tij, që Allahu azza wa jalla kam ia ndrejt jetën atij, kam ia bot lumtur, kam elshu rahmet mbi to, kam ia mundsu me kalurën e siratit ditën e gjykimit, me shkon knasin Allahut edhe në xhenet. Ky është misioni jon pse na on tok. Këto e duajnë ana si besimtar. Andaj kujdes në namazin me xhamat, ata të cilët e kanë sidomos xhamin afër, ti rrin gati në namazin me xhamat. Nga se namazi me xhamat e bën që njeriu të lidhet zemra e tij me xhamin, edhe të jetë prej këtyre njerëzve të cilët Allahu azza wa jalla i ka cekë duke hadithe përmes pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith që na transmeton Buhariu, Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihat e tyre nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, thotë se ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Men ghada ila masjidi aw raha, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula." Kullama ghada aw raha. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë hadith, kush ka shku në xhami, men ghada ila al-masjid, kush ka marr rrugën për në xhami, thot a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Allahu i lartësuar ja ka përgatit atij një vend në xhenet. Një vend që zbret ai në xhenet, një vend të posaçëm. Çdo herë që ai shkon në xhami edhe çdo herë që vazhdon rrugën për me shku në xhami, Allahu azza wajalla ja përgatit këtë vend në xhenet. A nuk është domethënë shumë shpërblimi madh nga ana e Allahut që ti kur e merr rrugën për në xhami edhe e mediton këtë hadith që ti je duke shkuar në xhami, ki e parasysh që Allahu azza wajalla do të ta rregullon një vend në xhenet. Që ti sa herë shkosh në xhami, me shkuar edhe në xhenet ki me zbrit në atë vend të bukur që Allahu azza wajalla është duke ta përgatitur për ditën e gjykimit kur dalmi para Allahut subhanahu wa taala. Ky është grupi i dytë sa i përket këtij dersi për njerëzit të cilët do të jenë në hijen e arshit të Allahut azza wajel, atë ditë ku nuk ka hije përveç hijes së tij, pra njeriu i cili zemra e tij është e lidhur për xhamin. Grupi i tretë për këtë ders dhe i katërti për me radh janë rajulan tahabba fillah ijtema alayhi wa tafarraqa alayhi, thotë një dy njerëz të cilët janë dashur për hijen e Allahut azza wajel, edhe nuk janë bashku vetëm për hijen e Zotit. Edhe ndarja aty në ka qenë vetëm për hir Zotit subhanahu wa taala. Domthon dy njerëz, edhe shumë njerëz të cilët janë dash vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ky mezhlis të cilën ne e kemi sot, domthon me juve, nuk na ka bashkuar as fisi, as kombi, as nacionaliteti, por na ka bashkuar feja Allahut azza wa jall, dashuria për hir të Allahut që e kemi ndërmjet veti. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadith që ne transmeton Ebu Dawudi në sënën e tij nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, thotë se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë: "Walladhi nafsi bi yadihi", pasha shpirtin tim, dorën e të cilit është domethënë shpirti im, ka thonë pejgamberi se nuk ka bë be. Pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, la tadkhulu al-jannah. Thotë nuk keni më hyrë në xhenet, hatta tu'minu, derisa ta besoni Allahun azza wajal. Nuk keni më hyrë në xhenet derisa ta besoni Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot pastaj Allah pejgamberi selam, "Wala tu'minu", edhe nuk besoni, nuk do të besoni. "Hatta tahabu", nuk do të besoni, nuk e keni imanin e plot derisa të duheni në mes veti. Derisa të duheni ndërmjet veti. Andaj dashuria ndërmjet neve duhet të qenë, domethënë, si prioritet. Për shkak se nëse ne futemi polemikave të ndryshme për të shohemi në mes veti, ku është ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Ku janë domethën hadithet e tij, sahabët e tij, kur e merr dhe i shikon dhe lexon historinë e tyre? Kur prej tyre nuk e gjej që kanë bërë polemika ndryshme, edhe pse kanë qenë domethën me mendime ndryshme nga njëri tjetri? Domethën ku janë këto hadithe të cilat neve nuk na u kanë mësuar ndoshta më herët? Domethën janë për të çuar me njerëz për kur gjë hiç. Janë për lëmë njerëz me musliman për asgjë hiç. Për mesela të cilat janë mesela fiqhie, janë mesela të cilat 14 dhejbe, shumë dhejbe tjera, dhe më thonë, kanë polemika që nuk qojnë plionë fërë të këto mesele. Qysh po falësh, që po bjenë mësejsh, dhe apo qysh apingrit durt, apo spingrit durt. Këto e në mesele të cilat nuk duhet muslimoni më përqa për to, nuk duhet me shëndjelë u rejtjen dërmës veti. Nuk duhet që hoqë me ndjelë u rejtjen dërmët veti, për shkak se pejgamberi alayhi salam, ka bo doa dhe ka bo thire që ne t'jem bashk. Ne t'jem bashk. Andaj ka thonë, la t'u minu.
nuk keni besue, iman të plot, deri sa jo të duheni në mezveti. Deri sa jo të duheni në mezveti. Ndërsa sot ka atë puna ashtësoj që muslimani e oren, do shta një musliman. Vetëm se si ka i detë e ti, ma shumë se sa një musliman fare heq. Ose një armik të Allah të zogjel. Pse? Pse nuk i ka i detë e ti aje. Më thonë, në islami është shumë i gjanë me i pas i detë si kërët mija të tuat. Me ka në islami që ka që njënsh, që veç i detë e mija janë islami dhe i detë e tua, atër më zvetë për këtë fejë. Mirë po jo, islami është shumë i gjanë, që i përfshin i detë e mija, e tuat, e ta ti, e ta ti, e ti krejt i detë i përfshin. Andaj për nga mërë a.s. për thotë, la të dhullu lë gjennë të hëtë të uminu, nuk keni me hinu gjennë dhe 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 besoni Allahun, wa la të uminu hëtë të habu, edhe nuk do të, da keni imanin e plot dhe dhe ju të duheni në mëzveti, a wa la edullukum ala shejin, idhe faaltumuhu të habejtum, dhe ta nuk ju lajmëroj për një qështje që në qëfse ju e përhapnin mesin e juvë, ka me ushtu dashuria ndër me të juve. Thot, efshu selam e bejnikom, për hap në selamin në mesin e ju. Më thonë, në që fëse ju e veproni këtë qështje, ka me ufu dashuria ndër me të juve. Përmend e selamin, dhe më thonë, kur tish me një meqdis, jep selam. Kur tish me disa vlezër, jep selam. Mos dje marët që ti e i ri, edhe futesh me një meqdis të injarantave, të cilët e urejnë fejnë e Zotë i Gjellë wa Ala, mos ju thuj mirë dita ose mirë mërama, thuj e selamu aleikum, jep ju selam edhe të regoj avë dëmëthanjën e selamit. Më thonë, kur të futësh në mezhdis, përhap e selamin nga se, për nga mërë alesratu e selam, po garanton që Allahu ka me zbrit dashurin dërmet juve. Ndërsa, kem kalu në disa kora që muslimanit si ka dhonë selam, pse? Pse ajo është bidaxhi edhe bidaxhi është maj rëzik shumë se sa jahudi ose i krishteri. Mësë jep selam bidaxhiut. Kjo ko vlazën ka egzistu të disa olema me herët. Mirë po atëherë ka egzistue shteti i muslimanëve. A që fort ka qenë shteti sa që ulemaja, kure ka po dikush një bidat, as selam si kanë dhonë, pëse qitos punë kanë qenë, do më thonë, prioritare me mbroj dinin e Zotit dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kanë qenë njerës të hadithi që nuk e kanë marë gjithkan hadithin prej gjithkujt, prej bidatxijut e prej njerësve ndryshëm. Mirë po këto mesele nuk qitën kohën tonë edhe në vendin tonë. Këto mesele nuk mirën prej kohës të atëhershit, prej lëmis të hadithit më uqit të davetxit edhe marën kohën tonë, edhe ne mësë mi dhanë selam njën e tjetrit. Pse? Pse ne në Kosovë jena me përqindje të vogël namazdi që e falë me namazin, edhe jem në përqindje shumë të vogël si davetxin rrugën e Allahot. Kër ne nuk bëmi bashkë në rrugën e Allahot, atër që pa jetë puna? Si pa jetë puna atër? Kër dije se islami është ka luftohet me të madhe në katëran të botës, islami borimor në petkun e terrorizmit, këtë nuk bethamone, po bethojnë ulemaja, kjo nuk ka fjale e më, po është fjale ulemave, dërsa ne ende, dhe më thonë, jem mirë edhe mirë, më ndoshta me kësi gjërat të cilat, nuk në qojnë kërkon, është menhegjë i gurit, është menhegjë metodologi të cilat, nuk në qojnë neve askun, për nga mërë alisratu e selam një hadith thot, që ne transmiton gjithashtu e bo Davudu në sënejnë e ti nga e bo Umam, radiallahu anhu, ku thot, Men e habba lillahi, wa abgada lillahi, wa a'ata lillahi, wa mana'a lillahi, faqad istakmala imanuh, thot për nga mërë alisratu e selam, ai i cili don për hir të Zotit xhalla wa ala e don dikon vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala, s'ka interesa personale, interesa vllazërore, interesa të pasionisë të kësaj dynjaje. Të ai i cili e don dikon vetëm për hir të Allahut, edhe urren dikon vetëm për hir të Zotit xhalla wa ala, muslimani nuk është njeri që urren tjerë, më po urren veprën e tij. Qoftë ai njeri i cili thret në shirk, qoftë ai njeri i cili thret njerëzit në dalalet, në humbje, edhe i thret njerëzit në harame, në bidat të trana të cilat ulemaja kanë paralajmëru për to, qofta njeri i cili dhe më thonë thret në harame edhe në devijim total, muslimoni e urejnë veprën e ti, e urejnë jo si personalitet si njeri, mirë po veprën e ti e urejnë, edhe urejnë si njeri të keq, thot aji i cili ka dasht për hirë të Allah, edhe urejnë për hirë të Zotit Gjella wa Ala, thot, wa ata lillah edhe ka dhanë për hirë Zotit, thot wa mana'a lillah edhe nuk ka dhon për hir të Allahut. Domthon kjo është shumë interesante. Ka dhon për hir të Zotit, kjo po dihet. Amë nuk ka dhon lillah. S'ka dhon për hir të Allahut. Pse? Se parja e muslimanit është fitohet me Allah dhe fitohet me ndjerës. Jo, ajo nuk derdhe domthon ku ti tekët dikujt. Nuk ka dhon për hir të Zotit. Pse? Se parja jote edhe jamja nuk duhet me shkuën haram. Parja jote edhe jamja nuk duhet me shkuën raki, nuk duhet me shkuën zina, nuk duhet me shkuën muzikë, nuk duhet me shkuën me ble lojna fëmijëve për Halloween. Nuk duhet me shkuën me ju ble
fëmijëve tonë për vitri, gjana të tila, pëse se Allah Zogjel është i hidhruar me këto sene. Më thonë, mëna alilla, e ka nalë dorën për hirtë Zotit Gjellewala. Nuk ka dhonë për hirtë Allah në to vene cilat janë harame dhe cilat janë të ndalume, ose mi dhonë lypsave të cilat, ne i qitën sytë në përgjamija të cilat, bosi ty në vjen brame dhe jam bledhë këtë parët, janë njërë të Shqipnisa, o gënë. Mëna alilla, e ka nalë dorën për hirtë Allah, pëse? Pse mi dhonë këtina aja e bosit, bosit tina Allah, alem shka bënë me to para. Dhënë, jemi një situatë që, aji cili e nalë dorën fi se birila, duhet me qenë shumë preciz, ku pa jepa dhe ku pa e nalë. Përshkak se kohët cilë njëmë duke jetu ka të lovina të ndryshme. Pinga mërë e sratu sramë, pasod, aji cili donë për hirtë Allah, edhe urejnë për hirtë Zotit, edhe je për hirtë Zotit, edhe nuk je për hirtë Zotit, thëtë pinga mërë e sramë, thë ka distek mërë el iman. Thëtë vetëm se këti njeri ju ka plëcu imani. Imani ti ka rritë gradën e lartë, el muhsin, ka rritë gradën e ihsanit, thuese, gradën e ati cili, e adhuron Allahun sikur se me pa atë, edhe pse ti nuk e she, Allahu Gjelle wa Ala që ty. Edhe hadithi fundit për këtë dërs, që o gjithashtu shumë interesant, vjen një bedevit e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, dhe i thot ja Rasulullah, thot, cilët janë ta njerës të cilët, ja kanë lakmi, thot pejgambert edhe shahidat, thot për ummetin tonë janë disa njerëz që ja kanë lakmi edhe pejgambert e Allahut ditën e gjykimit, edhe shahidat, thot cilësona i këta njerëz. Pejgamberi alayhis salam është gëzue me pyetjen e beduinit. Pse pyetja e mëshme, pyetja e dur, pyetje shumë interesante. Thot janë disa njerëz që pejgambert ja kanë zili, me një fjalë ja kanë lakmi, edhe shahidat ja kanë lakmi. Cilët janë këta njerëz? Thot pejgamberi alayhis salam, këta njerëzit janë prej kabileve të ndryshme, nuk i bashkon, thot ata, farefisi, nuk i bashkon lidhja farefisnore, mirë po çka i bashkon? Të habu fillah, e kanë dashur njëri tjetrin për hir të Allahut, e kanë dashur njëri tjetrin për hir të Allahut, thot të safau, thot edhe e kanë zgat njëri tjetrit dorën për hir të Allahut xhalla wa ala, thot يدعو الله لهم يوم القيامة منابر من نور الله جل وعلا ثن ديتن جيكيمت كم يندرتو كتير نيرزو كم يوندوس ثت منبر فانة لارتا پري دريتس پري نورت ثت فيجلسهم ثت كم يقول نكتو منبر تدريتس كتا نيرز تسلت يندوشت پر هيرت الله تز وجل يكن زغط دورن يعني تيتر وثن پر هيرت الله سبحانه وتعالى فيجعل وجوههم نورا thot të jëzlisuhum alejha ditën e gjykimit Allah i ullë këta njerëz në tomin beret larta, krejt njerëzit i shojnë, thot edhe javë shëndran, javë bon fëtyrat e tyre prej nurit, drit ju bon fëtyrat, u thijabuhum nura edhe veshja atyne ka me qenë prej dritës prej nurit, thot jëfzëun nësë jo më lë kijameti, vëla jëfzëun të rënditën, thot njerëzit ditën e gjykimit, të merrohen dërsa këta jo, nuk të rënditën, asë nuk të mërëvën. Thët, hum eulia Allah, ata janë evliat e Zotit Gjelle wa Ala, thët, pas taj, la khaufun alejhim, wala hum jahzenun. Ta njerëz, asë nuk kanë frikë, dhe asë nuk do të mërzitën edhe piklohen. Për shkarë, për shfar arsyje, arsyje vetë me është që, ju ndasht për hirtë Allahot, subhanahu wa ta'ala, e kanë ndasht një tjetërit për hirtë Allahot, edhe nuk ja kanë zgot dorën për asë gjithjetë përveç se fi sabilillah, dikujt. Nuk ja ka zgjat dorën edhe nuk e ka dash për interesat e kësaj dynjaje, por vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ta shikojmë na veten ton, a jemi pikë këtyre grupeve apo jo? A dojmë na njëri tjetrin fi sabilillah? A dojmë ni musliman që kur dëgjosh ti, është njëri pesë vakli, i fal pesë zoktet edhe agjeron Ramazanin, a të shtohet dashnia për to? Apo ndoshta ja ki urrëti pse ai shkon te filani mu fal? Edhe ngon derse prej filanit. S'po vjen te unë me nguders ose nuk vjen me neve më folë ose a e ki kitë farë bindje, kitë farë urejti në zemrë, në qëfë se i ki kësi se ujë e zemrë në tonë e dije që nuk e kinë regullë. Dije që nuk e kinë regullë. Por bonë për atyre njerëzve që në moment që në dëgjanë që një njeri është të dhëzumë fejnë e Allahut, duhe për hitë Zotë Gjellë wa Ala. Nga inë me minu në ekhva thëtë Allah Azo Gjellë, besintartë jam vlezër. Besintartë jam vlezër. Pejgamberi alayhissalatu wassalam në një hadith e bën shembull besimtarin, thotë shembulli i muslimanëve është sikurse shembulli i një trupi. Thonë nëse smundet një pjesë e trupit, smundet i tetë trupi, i tërë trupi smundet. Kësaj është muslimani. Kur e sheni vëllat vetin që ka deviju, kur e sheni vëllat vetin që po bën gjinohe, i dhem zemra ti, pse nuk dëshiron që ai të futet në xhenem nesër ditën e gjykimit. Andaj këto hadithe
të na shërbej neve që të jemi më shumë të afërt me njëri tjetrin, ta dojmë njëri tjetrin vetëm fi sabilillah për hir të Allahut azza wa xal. Për çfarë arsye? Jo pse na menajt bashkë me një mezhlis, por arsye e vetme është që ne më çëm për këtyre njerëzve ditën e gjykimit. Mos më pas urrëtitë në mesveti. Me dashnjë njëri tjetrin mirë që të jemi prej atyre që edhe pejgambert ja kanë lakmin ditën e gjykimit edhe shahidat, janë me minbere të larta para Allahut, minbere të dritës, Allahu azza wa xal i prit njërën më të mirë duhur edhe ju thot njerëzit që qita janë që ata njerëzit që ja për shftyrat e tyre bojnë dritë, teshat e tyre i kanë prej dritës, edhe mimberet e tyre janë prej dritës, ju ndasht për hirtë Allahot azza wa xal, edhe ja kanë zgjat njëri tjetrit dorën për hirtë Allahot subhanahu wa ta'ala. Lusmi Allahon azza wa xal që të na mundësoj të jemi për këtyre njerëzve të mdhaj, për këtyre grupeve që e para ka ata ai një iriu i cili është udhëzue edhe iriu i cili e kalon rinin e tij dhe jetën e tij në ibadet. Grupi i dytë për këtë sot ke njeriu i cili zemra e tij është e lidhur për xhami, dhe grupi i tretë janë njerëzit të cilët duhen vetëm për hir të Allahut azza wa xal dhe ndahen domethënë mezdisi i tyre shërben si ndarje vetëm për hir Zotit xhallahu ala, edhe bashkimi i tyre është vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe për asgjë tjetër. Lutemi Allahun azza wa xal që të na bëjë për këtyre grupeve të paktën për njerit për këtyre grupeve që të jemi për atyre që ditën e gjykimit timi në njën e arshit Allah të zogjel, a ditë ku nuk ka hije përveç jesë të ti, e në desin e radhës vazhdojmë gjithashtu me grupe tjera të njerëzve të mdhaj të devatëshëm. E lusëmi Allah të nafën neve dhe juve, sallallahu ala nëbina Muhammed, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi, rabbil alamin.